Më mbroma të gjithë, mirë se keni ardhë në takimin e kishës në Nxënësit e Jezusit. Ne takohemi çdo të shtunë në orën 5:30. Tani jo vetëm për ju si antar të kishës, por edhe gjithë ju që na ndiqni nga rrjetet sociale, nga YouTube apo Facebook, mirë se keni ardhë. Sot të ndrihetën gjersa po mendoja, shekulli i 20, fundi shekullit 20 dhe fillimi shekullit 21 do tjetë duke shënuar në historinë e kishës një fenomen që kisha në fakt është duke mbledhur në mënyrë virtuale. Gjë që të ndrihetën nuk kishte ndodhur kohë më përpara, ku shohim në historinë e kishës dhe diçka thjesht për të menduar që kjo do tjetë duke shënuar një etapë të re, ndoshta brezat që vinë më vonë do tjenë duke shënuar këtë në historinë e kishës. Po lavdi di Perëndis që kemi edhe këtë mundësi në mënyrë virtuale për të qenë së bashku. E rëndësishme është që ne vimë së bashku pavarësisht që jemi larkë, nuk jemi fizikisht, për të adhuruar Perëndin tonë me gjithë zemër, me gjithë mendje, me gjithë shpirtin tonë. Kështu që faleminderit që jeni bashkë me ne sot. Diti do t'jetë duke na udhëhequr në një kohë adhurimi. Le të adhurojmë. Më ardhë nga unë, për para se sa t'jemi duke adhuruar Zotin, le të lutemi. Edhe le të vendosim zemrën tona për para ti, për para fronit të ti. Perëndi dashur, t'jemi mirënjohës e falendërues për veprën tënde. Faleminderit që kemi mundësi edhe në mes të kësaj epidemie, Zot. Edhe në mes të izolimit, edhe në mes të qëndruajt në shtëpi, Zot, ne kemi mundësi për të takuar së bashku, për të mbledhur së bashku, për të dëgjuar nga fjala jote, Zot, edhe për të adhuruar ty. Faleminderit që dashuria jote është e madhe dhe nuk shtron asnjëherë, Zot, edhe është derdhur në zemrat tona përmes frymës qendë. Lutem që zemra jonë do të gëzohet, do të lavdëroj ty për veprën tënde dhe për atë që ti ke bërë. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Ajo është i vetmi që shëron dhe nga vdekat është përfor. Ai në falë të gjitha pauzi, rrugët e ti të qojnë vetëm në dri. Ajo është i vetmi perëndi që për ne dha birin e ti. Plot me gëzim, Zotin ndeko shpirtim, dhe nga mdroje atë ti për gjithmon. Në të mire në rezik, jo ti mos kifri, Zotin yë në shë Zot besnin. I mushur plot me gëzim, Zotin ndeko shpirtim, dhe nga mdroje atë Perëndi ti je besnik. Perëndi ti je i madh. Ti je përjetshëm, Zotë, ne të duam, ne të kërkojmë. Faleminderit që besnikëria jote, Zotë, është e gjallë, edhe ne kemi mundësi që të vimë me guxim përpara fronit tënd. Fjala jote thotë që le të hyjmë me guxim përpara fronit, që të marrim hirë në konevoje. Zotë, edhe në këtë situatë, në situatë krize, Zotë, ne duhet të shpallim që ti je besnik. Edhe ne nuk duhet kemi frikë, Zotë, por duhet të jemi duke besuar, duke ardhur në prezencën tënde. Faleminderit që ti je i madh. Faleminderit që ti je me ne. Faleminderit që ti na domi i dashurit për jeshme, Zotë. Që të dëshirë të lexoja një psalm. Psalm 23, që shumica për jush e dini, që thotë kështu: Zoti është bariu im, asgjë nuk do të më mungojë. Ai më çon në kullota me bardhë të njom, më prin tek ujrat e qeta. Ai më përtrin shpirtin, më prin në përshtigjet e drejtësisë, për hir të emrit të tij. Edhe si kur të ecja në luginën e hijes së vdekjes, nuk do të kisha frikë nga asnjë e keqe, sepse ti je me mua, shkopi yt dhe thupra jote janë ato që më japin zemër. Ti shtron para me tryezën në pranit të armiqve të mi, ti vajos kokën time me vaj, kupa ime po derdhet. Me siguri, pasuri dhe mirësi do të më shoqërojnë në gjithë ditët e jetës sime, dhe unë do të banoj në shtëpin e Zotit ditë të gjata. Edhe ndërsa jemi duke patur parasysh të vargje, le të jemi duke adhuruar, edhe le të jemi duke i mbajtur në zemër, edhe të besojmë që Zoti është bariu ynë dhe asnjë gjë nuk ta mungoj. Zoti është bariu im, asgjë nuk do të më mungojë. Le ta shpallim bashkë. Zoti është bariu im. Zoti është bariu im, asgjë nuk do të më mungojë. Në kullota me bardhë njon, më drejton pran ujrave që të shlodhin.
A i më qon në kulota me bardë të njon Më drejton pranujrave që të shtodhi A i ma për t'i shpirtin Më qon është i gjët e drecis Dashuria që ka për emrin e ti Dhe si kur të ecja Në luginën e hijes e vdekjes Jo s'do t'kisha frin nga zgjë e keqe O Zot, sepse ti je me mua Shkopi hyrë dhe thurë pra jote Janë ato që më japin zemër mua Dhe si kur të ecja Në luginën e hijes e vdekjes Jo s'do t'kisha frin nga zgjë e keqe O Zot, sepse ti je me mua Shkopi hyrë dhe thurë pra jote Janë ato që më japin zemër mua Zoti është bariu i Asgjë nuk do t'më ngoj Leta shpallim bashkë edhe jertë e gjithë Zoti është bariu i Zoti është bariu i Nga thësia zemës Asgjë nuk do t'më Ti ke premtuar, Zot, me fjallën tënde që do t'jesh me ne, e nuk do na braktisësh. Edhe si do që t'jesh situata, Zot, ti dëshuaj edhe nuk dështon asë njëherë, edhe ne mund të qëndrojmë në sigurinë e premtimeve të tua. Se jam e ty Ti pranë më mban Ti djelin zjer Dhe zemra ime Ndushe me shpres Perëndia nuk më ka haruar Perëndia mua më ka premtuar As një her nuk do të më braktisë Dhe mua do tjetë Sa frym të ketë Perëndia nuk më ka haruar Jetën ti me a i ka shliruar Dhe unë vjen sot e quaj fitim Dhe jeta ime në të mërdim
mua do tjen sa frym të kem. Perëndia nuk më ka haruar, jetën time ai ka shliruar. Dhe humbjen sot e quaj fitim, dhe jeta ime në të merdri. Amen. Mirë, në shkolla që Lani të ndaj fjallën me ne. Faleminderit Titit që na udhëzoi që dhe na drejtoi në këtë kohë adhurimi. Këtë muaj ne do të flasim se si populli i Perëndisë u përball me kriza gjatë gjithë historisë së njerëzimit. Pra, gjatë gjithë muajit ne do fokusohemi për 5 javë se si populli i Perëndisë, pra populli i Izraelit në dhjetën e vjetër dhe përgjatë dhjetës së vjetër dhe deri tek dhjeta e re tek kisha e hershme, se si populli i Perëndisë është përballur me kriza dhe vështirësi. Meqense dhe ne sot jemi patjetër duke kaluar në këtë kohë krize siç është kjo koronavirusi. Dy gjëra që do t'jemi duke parë, dhe unë dua thjesht ju të keni vëmendjen, në të gjithë muajin, dy gjërat janë shumë kryesore. Do të shikojmë raste në historinë e popullit Perëndisë që ata ishin besnik dhe i qëndruan besnik Perëndisë, por do të shikojmë gjithashtu dhe raste të cilat ata nuk i qëndruan besnik Perëndisë. Dhe është mirë që ne të mund përfitojmë nga gabimet e të parëve tanë, sepse kjo është eksperiencë edhe për ne sot si kishë Perëndisë. Kam dëshirë që ta filloj me një thënie të Ravi Zakarijës, një teolog edhe folës i njohur në mbar botën. Ai tha, themeli mbi të cilin e ndërtojmë jetën tonë është e vetmja gjë që do të qëndrojë, kushtuhia e jetës të vi. Dhe ato do të vinë, nuk është çështje nëse do të vinë, por kur do të vinë. Pra, sot unë dua të fokusohen dhe kam zgjedhur historinë apo ngjarjen ndodhin e përmbytjes që ndodhi në kohën e dhjatës së vjetër tek Zanafila, kur Noa dhe familja e tij u shpëtua në mënyrë të mbinatyrshme, të mrekullueshme nga Perëndia. Le të lexojmë pasazhin nga Zanafila 6, vargjet 5 deri në 14, pastaj do të kapim vetëm dy vargjet, 17 dhe 18. Dhe tani Zoti pa që liksia e njerëzve ishte e madhe mbi tokë, dhe që tërë synimet mendimeve të zemrës së tyre nuk kishin gjë tjetër vetëse e keqja në çdo kohë. Dhe Zoti u pendua që kishte krijuar njeriu mbi tokë dhe u brengos për këtë në zemrën e vet. Kështu Zoti tha: "Unë do të shfaros nga faqja e dhejot njeriu që kam krijuar, duke filluar nga njeriu deri te kafshët, te rreshqanorët, te zogjtë e qiellit, sepse pendohem që i kam krijuar." Por Noeu gjeti hir në sytë e Zotit. Kjo është ndodhia ose përjardhja e Noeut. Noeu ishte një njeri i drejt dhe i patmet midis bashkozve të ti. Noeu eci me Perëndin. Dhe Noeu pati tre bi, Semin, Kamin dhe Jafetin. Por toka ishte e korruptuar para Perëndis dhe plot e përplot me dhun. Tani Perëndia vështroj tokën dhe ja, ajo ishte e prishur, sepse çdo mish i tokës kishte shturur sjellin e tij. Dhe Perëndia i tha Noeut: "Kam vendosur t'i jap fund çdo mishi, sepse toka për shkak të njerëzve është plot me dhunë. Ja, unë do t'i zhduk bashkë me tokën. Bëj një arkë për druri. Bëje arkën me dhoma dhe lyeje me bitum nga jashtë e nga brenda." Të një vargu 17 dhe 18 në thotë: "Dhe ja, unë vetë kam për të sjell përmbytjen e ujrave mbi tokë për të shkatruar nën qiell çdo mish që ka shenjë jete. Çdo gjë që ndodhet mbi tokën ka për të vdekur. Por unë do të caktoj beslidhjen time me ty dhe ti do të futesh në arkë, ti, fëmijët e tu, gruaja jote dhe gratë e bijve të tu."
Për para se shikojmë dhe vazhdojmë tutje, letë lutemi. Perëndi, të falenderoj për fjalën tënde, që është sot, është e vetmja gjë që ne mund ta lexojmë dhe të marrim shpresë dhe të kuptojmë historinë se çfarë ke bërë ti me popullin e Perëndis. Faleminderit për fjalën tënde, faleminderit për këtë mundësi që kemi. Perëndit lutem, vendos fjalën e tua në gojën time sot dhe na jep putësi dhe mençuri për të dëgjuar se çfarë je ti duke na thënë sot. Në emrin tënd lutem. Amen. Arsyeja pse kam zgjedhur këtë pasazh është sepse Noeu u ballafaqua me përmbytjen më të madhe që njerëzimi ka parë. Me përmbytjen më të madhe, sepse aty na thuhet u përmbyt e gjithë bota, gjithë krijimi, gjithçka që Perëndia kishte bërë. Kjo histori është gjithashtu e njohur, jo vetëm në shkrimin e shenjtë, por është e njohur edhe në disa ndoshkrime të tjera historike të Mesopotamisë, të përshkruara këto nga Babilonasit, Sumerias dhe Akademians. Megjithse të treja këto ndoshkrime, le të them, janë duke interpretuar në mënyra të ndryshme, ata në një gjë bien dakord që përmbytja ka ndodhur. Që përmbytja dhe kjo histori, kjo ngjarje ka ndodhur. Tani, mendoni pak, nëse do të gjendemi, le të mendojmë pak për pasazhin që unë sapo lexova. Mendoni, unë të paktën kur po lexoja vargun dhe po studioja për këtë pasazh, unë mundova të vë veten time në këpucët e Noës. Mendoni pak nëse ti do të gjendeshe në situatën në cilën Noeu u gjend. Zoti tha, unë do të fshij nga faqja e dhejot të gjithë njerëzit, kafshët dhe çdo gjë tjetër që merr frymë. Mendo këtë, në çfarë lloj stuhie, në çfarë lloj përmbytje katastrofe ishte duke u gjendur Noeu dhe familja e tij. Kjo nuk është diçka e thjesht, ose normale, që ndodh le të them çdo ditë apo çdo javë. Është një katastrofë e jashtëzakonshme, në cilën Noeu u gjend. Po tisha unë, të them drejtën, do kisha dhe shumë pyetje apo dilema në kokën time, në mendjen time, në zemrën time, për atë se çfarë i ndodhi Noeu, çfarë i ndodhi njerëzimit në atë kohë. Për shembull, disa nga pyetjet, unë të drejtën isha duke thënë, po sikur të mos ketë folur Zoti. A jam i sigurt që foli Zoti? Po si do të mund ta ndërtoj këtë ark, e cila ishte një ark tepër e madhe, një varg shumë e madhe, flitet që ishte sa dy fusha e gjys futbolli. Imagjinojeni, dy fusha e gjys futbolli, një ark gjigande e jashtëzakonshme. Mendoni tani sikur Noa të mos e ndërton të këtë, mirë. Mendoni që kjo ark të fuste ujë, do kishin përmbytjen dhe të familjes tim, imagjinojeni. Po sikur kafshët të mos vinë. Mendoni kur Perëndia i tha Noeut që ti do fusësh një çift, pra dy kafsh në këtë ark. Pyetja ime do të ishte, o Zot, po si do t'i fusëm gjithë këto kafsh? Si do ta bëjmë këtë? Do të them një pyetje tepër njerëzore, a më kupton? Noa ishte duke u ballafaquar me një katastrofë të jashtëzakonshme, por Perëndia vëllezër motra, ishte në kontroll të çdo gjëje. Pra, edhe përmes katastrofës që ndodhi, Perëndia ishte në kontroll të gjërave. Noeu po përballet me katastrofën më të madhe të njerëzimit
dhe ajo të them drejtën se çfarë më sfidon mua, është qetësia dhe siguria që shikoj tek Noa. Pra, pavarësisht që ai po përballet me një katastrofë kaq të jashtëzakonshme, të paktën pasazhi na tregon që Noeu ishte tepër i qetë edhe i sigurt. Mendoni për një moment të dëgjosh Perëndin që thotë, unë do të sjell një katastrofë nesër, edhe si përballesh ti, vëlla e motër? Nuk është diçka kaq e thjesht. Çfarë bën populli i Perëndis në kohë krizash? Noeu besoi çfarë Perëndia i premtoi. Noeu besoi çfarë Perëndia i premtoi. Vëllezër motra, gjatë krizave të cilat ne kalojmë si njerëz, madje dhe me këtë krizë që sapo kalojmë, është e rëndësishme që të mbajmë mend se çfarë ka thënë Perëndia. Se çfarë ka thënë Perëndia është tepër e rëndësishme. Pavarësisht që Noeu po përballet me një katastrofë dhe nuk e dinte se si do të shkonin ndoshta të gjitha detajet, mirë, ai i besoi dhe mbajti mendjen e tij tek ajo se çfarë kishte thënë Perëndia. Edhe e di pse kjo ka kaq rëndësi, sepse Perëndia është ai që mbart të vërtetën absolute. Ai ka të vërtetën absolute. Nuk ka njëri tjetër të vërtetën absolute, vetëm Perëndia. Dhe sidomos në kohë furtune apo krizash, të gjithë duhet që të mundohemi të mbajmë fort dhe të qëndrojmë tek e vërteta absolute që Perëndia ka për ne. Tek e vërteta absolute. Dhe njëra për tyre, vëllezër motra, është fjala e Perëndis. Përmes fjalës të cilën kemi sot, të gjithë ne, unë edhe ti, kuptojmë të vërtetën që Perëndia, premtimet që Perëndia ka për jetën tonë. Noeu ishte i sigurt gjithashtu në mëshirën e Perëndis. Shikoni se çfarë na thot Zanafila 6, vargu i 8 që sapo lexuam. Noeu gjeti hir në sytë e Zotit. Për shkakun e vetëm sepse Noeu besoi dhe veproi ashtu si Perëndia e urdhëroi. I vetmi ndryshim që Noeu kishte këtu ishte sepse Noeu besoi. Dhe brezi i Noeu nuk besua. Kjo ishte i vetmi ndryshim. Shikoni tek vargu 9, thot Noeu ishte një njeri i drejtë dhe i patë me midis bashkozve të ti, Noeu eci me Perëndin. Vëllezër, nuk ka asnjë gjë më të rëndësishme se çfarë mendon Perëndia për ty, se çfarë mendon Perëndia për mua, se çfarë mendon Perëndia për ne. Nuk ka gjë më të rëndësishme se sa kjo. Tek Ebrejt 11, vargu 6 deri në 7 thotë: "Dhe pa besim është e pamundur t'i pëlqesh atij, sepse ai që i afrohet Perëndis, duhet të besoj se Perëndia është dhe se është përblindësi i atyre që e kërkojnë atë." Me anë të besimit, Noeu i lajmëruar hynisht me ato që ende nuk shiheshin, u friksua dhe ndërtoi një arkë për shpëtimin e shtëpisë së tij. Me anë të së cilës e dënoi botën dhe u bë trashëgimtar i drejtësisë që është me anë të besimit. Pra, ajo gjëja e vetme me vlezër që bëri ndryshimin në brezin e Noeu ishte sepse Noeu besoi në Perëndin e plot fuqishëm dhe të gjithë brezi i tij nuk e besuan këtë gjë.
Dhe, çfarë bën populli i Perëndis në kohë krizash? Noeu ju bin zërit të Perëndis. Noeu ju bin zërit të Perëndis. Besimi i ti u shoqërua vëllezër motra me vepra. Çfarë dua të them me këto? Nuk mjafton që ne të kemi vetëm thjesht besim që Perëndia ekziston dhe që Perëndia është në kontroll. Ndoshta shumë njerëz sot në botë e besojnë këtë gjë. Por janë të pakët ata të cilët veprojnë në bazë të besimit të tyre. Pra në momentin që ti edhe unë ne besojmë që gjendet një Perëndi i madh, atje lart, i gjithë pushtetshëm që ka gjithçka në kontroll, atëherë ne duhet të kemi frikë edhe të jetojmë me dridhë këtë jetë të cilën e jetojmë sot këtu. Pra, përveç që ne besojmë këtë fakt, ne gjithashtu edhe jetojmë jetën tonë dhe veprojmë mbi këtë të vërtetë, mbi këtë themel. Perëndia e pëlqeu besimin e Noeu. Për faktin sepse ai e dëgjoi, ju bind dhe mori hapa drejt besimit ti. Letë shikojmë disa nga faktet që nga tregon kjo ngjarje. Gjërsa lexoja këtë javë, kjo histori në fakt është përshkruar në 4 kapituj tek Zanafila. Është kapitulli 6, kapitulli 7, kapitulli 8, edhe 9. Pra në 4 kapituj, po t'jeni duke parë me vëmendje, ju do të zbuloni të gjitha këto fakte që na thuan, që unë vetëm do t'i përsëris shumë shkurt. Ndërtimi i varkës i mori Noeu 120 vjet. Mendoni pak, vëllezër. 120 vjet. Tani, në të gjithë këtë kohë, Noeu, jam i sigurt që ai ishte duke komunikuar dhe duke folur me njerëzit, me bashkëmësit e tij, duke ndarë përse po e bën ky këtë varkë. Pamërsisht që shumica për tyre po që dite, sepse ai po bënd të një varkë ku as uj nuk ishte rrethërrotull, as si e thonë detre apo liqene afër, ishte komplet një tokë e thatë. Noeu dhe familja e ti që ndruan pak më shumë se një vit në ardhë, brënda. Pra pak më shumë se një vit që ndruan në ark. Deri në kohën e Noeu, shkrimi na thot që nuk ishte rënë shi mbi tokë, kur më parë. Dhe mendoni tani, dersa Noeu fliste për përmbytjen që po vinte, njerëzit e asaj kohë nuk ishin përjetuar kur, asnjëherë, shi. Pra, me pak fjalë, mendoni Noeun duke i thënë që Perëndia do sjellë shi nga qielli dhe do ta përmbysë botën. Kur ti flet vëllezër motra për diçka që sytë e tu nuk e kanë parë dhe veshët e tu nuk e kanë dëgjuar, mendoni pak sa të vështirë bën që ti të besosh. A më kupton? Pra, Noeu me pak fjalë po i thonte bashkozëve të tij që shikoni vëllezër do të bjerë ujë nga qielli. Do bjerë ujë nga qielli dhe Perëndia do sjellë përmbytje. Noe, nga vjen me këtë teori? A je mirë, a je në vete? Çfarë po thua? Pra, nuk ishte ndodhur që të binte shi deri në atë kohë. Kur? Shi u zgjati për 40 ditë dhe 40 natë, na thot tek Zanafila kapitulli 7. Dhe ujrat e mbuluan tokën për 150 ditë. Mendoni pak gjithashtu se si erdhën kafshët. Për mua është përsëri mendoj Noeun duke qëndruar në tek porta e arkës dhe të shikonte luanin, arin, gjaprin, lloj-lloj kafshësh dhe shpendës duke hyrë në këtë ark, unë mendoj që ka qenë një lloj
konfirmimi në zemrën e Noeut që këtu është Perëndia, në këtë histori, në këtë ndodhi është Perëndia. Ai ka kontroll mbi gjithçka. Dhe ajo e fundit që duhet përmend është pasi gjithçka përfundoi, Perëndia, thotë Perëndia e mbylli derën e arkës. Arka kishte vetëm një derë dhe Perëndia e mbylli derën e arkës, nuk e mbylli Noeu. Tani kjo patjetër ne mund ta ludojmë përse qyshtek, ndoshta për shkak sepse Perëndia ishte si themi aktori kryesor i kësaj ndodhie dhe ai donte të siguroi që e mbyllte arkën dhe nuk kishte asnjë rrjedhje apo asnjë problem, sepse ndryshe pastaj familja Noeu do ishte në rrezik. Por mbasi Perëndia e mbylli arkën, thotë, gjë që ata nuk mund të dilin më, pritën një javë. Mbas një javë shiu ka filluar. Pra mendo dhe familjen e Noeut, edhe Noeu vet, asnjëherë nuk kanë parë shi me sy, asnjëherë nuk e kanë përjetuar fare dhe presin ditën e parë, nuk ka gjë. Presin ditën e dytë, përsëri nuk ka gjë. Presin ditën e tretë, edhe mendo un përsëri po vija veten time në këpucët e Noeut që ore, a dëgjuam mirë nga Perëndia? A është kjo një vepër e Perëndis? A është kjo se çfarë? Do të them, kjo mua më sfidon që me të gjitha këto pyetje që unë si njëri vi dhe kur shikoj Noeun, këtë lloj sigurie, dhe qetësie që Noeu kishte në një katastrofë të tillë. Vlezër motra, besimi është i vërtet kur ne tregojmë atë me vepra dhe jo thjesht me fjalë. Dhe Noeu, duke i u bindur sërë Perëndis, e bëri këtë me vepra. Shkoj dhe ndërtoj, pra mendon, për 120 vjet, një varkë të tjilë, për faktin sepse ai besoj se çfarë Perëndia kishte thënë. Çfarë bën populli i Perëndis në kohë krize? Shpreson në shpëtimin e Perëndis. E theksoj edhe njëherë. Shpreson në shpëtimin e Perëndis. Perëndia na ka dhënë këtë mundësi, vëllezër motra, për të shpëtuar gjykimit që po vjen përmes Krishtit Jezus, na thotë fjala. Tani fjala e Perëndis, të cilën ne jemi kaq të bekuar, brezi ynë dhe brezat përpara nesh ta kem, dhe ta lexojmë premtime dhe atë se çfarë Perëndia na thot, ai na thot që po na jep një mundësi që ne të mund të shpëtohemi nga gjykimi i cili po vjen. Ndoshta ju miq që po dëgjoni këtë bisedë, ndoshta për herë të parë, kam një sfidë për të gjithë ju. Dhe më dëgjoni me kujdes në këtë sfidë që unë kam. Një ditë ne të gjithë do të pavaqohemi me gjykimin e Perëndis, ashtu siç ndodhi në kohën e Noeut, ku njerëzit hanin, pinin, jetonin jetën e tyre normale dhe Perëndia foli. Por ai brez i Noeut nuk e beso. Tani, fjala e Perëndis na thot ne sot, që Perëndia po vjen për të gjykuar botën. Dhe ai na ka dhën fakt një shans për të shpëtuar këtë gjykim përmes Krishtit Jezus. Dhe në fakt, Krishti, ose la them, arka e Noeut, është në fakt një lloj simboli i asaj çfarë do ndodhte në vjetën e re. Pra, arka simbolizon Krishtin i cili na shpëton ne sot. Ashtu siç shpëtoi Noeun dhe familjen e tij,
Krishti na shpëton nga gjykimi i Perëndis. Pra nëse ti dhe un vlla, motër, të gjithë ju që na dëgjoni sot, nëse ju i besoni Perëndis, ju lutem mos qëndroni vetëm këtu, por merrni një hap besimi dhe rrëfeni mëkatet tuaja dhe rrëfeni besimin tuaj në Krishtin Jezus vetëm në këtë mënyrë. Vetëm në këtë mënyrë, na thot fjala e Perëndis, mund të shpëtoheni. Çfarë shikoj në këtë pasazh gjithashtu, shoh tre karakteristika që dalin në pa të Zotit. Zoti është i drejtë, Zoti është i mëshirshëm, Zoti është dashuri. Këto tre pika që dalin në këtë pasazh duken sikur këto janë në kontradikt me njëra tjetrën, por në fakt vëllezër dhe motra nuk janë në kontradikt. Këto madje mbështesin dhe suportojnë njëra tjetrën. Mirë? Së pari, Zoti është i drejtë. Çfarë duhet të them me këtë? Perëndia do të ndërshkojë mëkatin, pavarësisht që kjo nuk i sjell ndonjë kënaqësi apo dobi Perëndis. Tek Zanafila 6:6 thot, dhe Zoti u pendua që kishte krijuar njeriu mbi tokë dhe u brengos për këtë në zemër të vet. Një përkthim tjetër thot, Perëndia pati dhimbje. Perëndia pati dhimbje dhe u brengos për mëkatin e njerëzve, për mosbindjen e tyre. Së dyti, Zoti është i mëshirshëm. Kjo do të thotë se ai është i dhëmshur dhe plot mëshirë. Tek 2 Petri 3:9 na thuhet, Zoti nuk vonon plotësimin e premtimit të tij, si disa besojnë që ai bën, por është i durueshëm ndaj nesh, sepse nuk do që ndonkush të humbas, por që të gjithë të vinë në pendim. Për këtë arsye Noeu predikoi për 120 vjet. Për 120 vjet brezit të tij. Së treti, Zoti është dashuri. Kjo do të thotë se ai e krijoi njeriu sipas shëmbulltyrës së tij dhe di çfarë tha në fund, ai i dha njeriu të gjithë autoritetin dhe pushtetin që të zotërojë tokën dhe gjithçka që Perëndia krijoi. Ai ia dha këtë mundësi vetëm njeriu. Dhe vetëm njeriu, vëllezër motra, është bërë në shëmbulltyrën e Perëndis, është një krijesë tjetër, vetëm njeriu. Dhe fjala Perëndis gjithashtu na thotë që Perëndia është dashuri. Perëndia është dashuri. E tregoi këtë gjithashtu, këtë lloj dashurie, duke shpëtuar Noeun dhe familjen e tij, por e tregon sot në dhjatën e re, e tregon sot përmes Jezu Krishti, birit Perëndis, që e dërgoj të kryzoj për mëkatin tim, për mëkatin tëm, që ne të gjithë, që beson në të mund të shpëtojni. Ashtu si që ishte një derë për të hyrë në arkën e Noeu, në arkën e shpëtimit, nëse do të thoja kështu, kështu është një derë, vëllezër motra, për të hyrë në mbretërinë e Perëndis. Dhe kjo derë është vetëm në Krishtin Jezus. Fjala Perëndis na thotë është vetëm përmes Krishtit Jezus dikush i mund të shpëtojë. Tek Gjoni 10:9, shikoni se çfarë thotë Jezusi, ai po komunikon tek të dishepujve të tij. Unë jam dera. Nëse dikush hynë në përmjet meje, do të shpëtohet, do të hyjë, do të dalë dhe do të gjej kullog. Kjo është e vetme mënyrë për t'i shpëtuar ndërshkimin të Perëndis dhe gjykimin të tij, vëllezër motra. Perëndia, vëllezër, është dashuri, pa tjetër, është gjithashtu i drejtë si qëtash. Është i mëshirshëm, por është gjithashtu dashuri. Mirë? Ai na do që ne të gjithë, thot fjala e Perëndis, të vim në shpëtim dhe të shpëtohemi. A shikoni gjashmërinë në këtë histori, në këtë ndodhi që sapo kam darë sot,
në këtë histori të Noeut, gjithashtu planin e Perëndisë dhe planin e Perëndisë që Perëndia ka sot në Krishtin. Por mes arkës, ai e shpëtoi Noeun dhe familjen e tij dhe por mes Krishtit, ai na jep jetë të jetë me bollak. Nëse je duke na ndjekur për mes online dhe rrjeteve sociale dhe dëshiron që të besosh Krishtit, ndoshta ke edhe pikpyetje dhe dilemat e tua përsëri, unë do të nxisja të sfidoja që ndoshta të vizitosh dhe të gjesh një kish aty pranë ku ti banon. E them këtë për faktin sepse janë shumë për jush që na ndiqni nga Italia, nga Greqia, nga Amerika, nga Gjermania, kështu që nëse ose nëse ke pyetje të tjera, lutem na shkruaj tek Facebooku i kishës sonë dhe ne do të jemi duke të ndihmuar për çfarë do lloj pyetjesh që ti më kesh. Dua ta mbyll duke thënë çfarë bën populli i Perëndis në kohë krizash. Beson në fjallën e Perëndis, i bindet zërit Perëndis, shpreson në shpëtimin e Perëndis që vjen përmes Krishtit Jezus. Këta mbyll me një varg të fundit, te Romakët 8:31-37. Shikoni se çfarë na thot apostulli Paul. Çfarë të themi pra për këto gjëra? Në qoftë se Perëndia është me ne, kush mund të jetë kundër nesh? Sepse ai që nuk e kursiu birin e vet, por e dha për të gjithë ne, qysh nuk do të na dhurojë të gjitha gjërat bashkë me të? Kush do t'i padisë të zgjedhurit e Perëndisë? Perëndia është ai që i shfaqson. Kush është ai që do t'i dënoj? Krishti është ai që vdiq, po për më tepër ai u ringjall. Ai është në të djathtë të Perëndisë dhe ai ndërmjetëson për ne. Kush do të na ndajë nga dashuria e Krishtit? Pikëllimi, angushtica, apo ndjekja, a uria, a të zhveshurit, a rreziku, a shpata, unë do të shtoja apo tërmetet, apo koronavirusit, por të gjitha këto gjëra, ne jemi më shumë se fitimtar për hir të Atij që na ndeshi. Le të lutemi. Perëndi i madh, ne të falenderojmë, të falenderojmë që ti je në kontroll të gjithë shkaje. Dhe kur ne, si njerëz, kalojmë në kriza apo në situata tepër të vështira, dhe shpeshherë Perëndi i gjen veten të dobët, shpeshherë me pak besim, edhe gjunjët tonë dridhen, o Perëndi të lutem, na ndihmo, na forcone, na bëjnë të fortë në besim, që të mos dyshojmë, tek ti, tek ajo se çfarë je duke bërë ti. Madje dhe në këto kohë krizash edhe provash. Perëndi, unë lutem që ti do të na bekosh, edhe do të na ruash për ditën e shpëtimit, ashtu si thot fjala jote. Unë lutem në emër të Jezu Krishtit. Amen. Perëndia ju bekoj, shihemi javën që vjen.